Problemi që ndronë këtu, ne jemi avokat që e kemi kundushtuar të paktën unë dhe disa kolegë të tjerë që jemi më publik në atë gjithë, kemi kundushtuar që në fillim, pse? Që në dëmëthonë që para një viti ose një vit e gjysëm, pse? Që kur nisi? Po që kur ka nisi? Problemi që ndronë që nëse ne do t'i referohemi çështjeve që ka çdo gjykat, është e mbingarkuar. Pra, flasin gjithmonë të shkallëve të para, pra gjykatat e faktit. Duke nisur nga eksperienca që ne kemi patur një gjykat apeli dhe gjykata të reduktuara në vitin 1999. 99, po pra e kemi patur dhe u quajtë një model i dështuar. Ishte një model krejtësisht... Nuk ekziston asnjë dokument i kësaj natyre. I dështuar. Pse? Jo, jo, jo. Pse? Sepse... Po, tani më le ta aprofundoj. Me gjithë të kujdesëm në tema. Ne jemi një shtet pa memorie, më falë zotri. Ne jemi shtet pa arkiva dhe pa memorie. Ne jemi shtet që nuk ekziston memoria. Problemi që ndronë që në atë kohë plasi skandali sepse u akumuluan dosjet. Dhe mos haroj që çështjet në atë periudhë, në 98-99, nuk kanë qenë kaq të mëdha, më thënë stiv, sa janë sot. Ne duhet të kemi parasysh një gjë. Në gjykatat e apeleve, në gjykatat e shkallëve të para sot, ka një gjyqtar ka 400 dosje. Një gjyqtar ka minimumi 400 dosje në shqyrtim. E imaginoni ju, në shkallë të parë që sot funksionojnë gjykatë e Vlorës, gjykatë e Fierit, gjykata e Beratit, gjykata e Gjirokastrës, me nga 3-4 gjyqtarë të shkallëve të para. Po. Atëherë, problemi duhet të fillonte që në gjykatat e shkallës së parë, pastaj të përfundonim te gjykata e apelit. Ne do ta shqyrtojmë, do flasim edhe gjatë emisionit për pikën fundore që do jetë katastrofa e madhe që parashikohet nëse do miratohet ky projekt ligj në APE. Pse? Sepse gjykatat e apelit, gjykatat e apeleve janë të sot që flasim, ju thamë gjykata e Vlorës ka 4.000 apo 5.000 dosje të akumuluara. Unë them që në 2017, jo janë dhe më shumë, po. Deri sot, unë flas për, më thonë, që e flas me kompetencë të që them, që në 2017, gjykata e apelit në Vlorë janë akumuluar dosje dhe presin të shqyrtohen. Sot jemi 2022, do të thënë 5 vjet qytetar, 5 vjet, po. Që ajo dosje mund të thësh kall parë për çështje procedurale, etj, mund të vjen në gjykatë, rekurs gjykatëlar. Pra, këtu problemi, këta kanë ashkaluar një fakt shumë të rëndësishëm që është një drejtësi e vonuar, drejtësi e mohuar.